Kryebashkiakët e majtë u përballën me kritikat e kryeministrit Edi Rama. Në eventin për infrastrukturën urbane, kreu i qeverisë, pa përmendur emra, kritikoi një pjesë të kryetarëve të cilët lënë detyrën për të ardhur në Tiranë. Po e them në mënyrë kështu të butë për komunitetin, pasi nuk qëndrojnë në komunitet gjatë gjithë javës, por vijnë në Tiranë edhe në ditët kur duhet të jenë në krye të detyrës atje. Është shumë e rëndësishme që kjo praktikë të marrë fund. Nuk janë të gjithë, por janë disa. Kjo gjë nuk është e justifikueshme dhe nuk është e pranueshme. Ndërkohë, shefi i ekzekutivit njoftoi përmirësime në transportin publik, ujësjellës dhe hapësirat urbane në kuadër të rilindjes urbane 2.0. Programi do të adresojë nevojën për të bërë një ndërhyrje gjithëpërfshirëse dhe për t'i dhënë përgjigje edhe atyre nevojave të mbetura të paadresuara nga segmentet akoma të munguara të rrjetit të përgjithshëm të ujësjellës kanalizimeve. Së dyti, do të adresojmë nevojën për të çuar në një nivel tjetër transportin urban dhe ndërurban. Do të kemi një park logjistik, i cili do t'i shërbejë bashkive për të gjitha ato punime të domosdoshme të mirëmbajtjes, pastrimit, hapjes kanaleve kulluese, të kanaleve ujitëse. Në aktivitet, Rama shtoi se do të ketë financim për start-upet për shkak të kërkesave të larta, ndërsa bëri të ditur se qeveria synon që zonat e populluara të mbulohen nga rrjeti 5G. Të zgjedhurit e Partisë Socialiste.